Përfaqësues i familjeve të personave të pagjetur Bajram Çerkinaj, kryetarja shoqatës Thirrje të Nënave Nysrete Kumnova, dhe Aki Kasumi nga shoqata për hulumtimin e fatit të personave të pagjetur, shtruan kërkesat e tyre në Komisionin Parlamentar për të drejtat e njeriut, barazi gjinore dhe personat të pagjetur. Të tre ligjin për të pagjeturit e quajtën diskriminues për familjarët, duke thënë se kushtëzimi për zgjedhjen mes pensioneve është i papranueshëm dhe duhet të ndryshohet. Tash Bajram Çerkini ka punu 38 vjetë minirë, dikush ka posë këtu për ju e që i nikon, veç më të shumë. Një vit, është të shtirë. E këmë po shnetin, e këmë përbalu. Dhe ta shumë thonë, a për dënë që ato 38 vjetë që ki punu, kënë t'i bëdëvëns, a për dënë me vendim këte që ka taku dhe kuvendi ka thonë, je i dëmtuun të kanë marë djale. Se din ku ki. Ju kësha lukë juve. Ti shi 5 minutë të në vend të më së pëthëm të jetër, vështë 5 minutë të rrini. Qka sët kështë në Komisionit Parlamentarë? Edhe njerëzit në mëngojnë, edhe ligjin në damëtën drejt për drejt, kjo është të mënë shkelje e të drejtave të njerëjve. Nuk di ka duhet këto familje më orientu, shka me lypë. Ligjit për fos emrit që e ka, ligjit për personat të zhdukur, shumë pak ose më së pak të mirët me çështjen e personave të zhdukur. Ne s'po kërkojmë me dhune, me forma të tjera të ndryshohet, por nëse është ligj për të zhdukurit, atëherë të përkujdeset për ta. Edhe kryetari i Komisionit Qeveritar për persona të pagjetur Prenk Gjetaj shtroi një sër çështje për diskutim. Kërkesa hyna është që në vërtet mos të ketë një qështje të trajtohet në dy institucione, në dy ligje. U deklaruan edhe deputete antare të këti komisioni. Thanë se së shpeti do të ftojnë Ministrin e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, që në këtë komision të diskutojnë për këtë qështje. Nuk u zamë logarit pension qështja e marjes së pensionit për fëmijën e zhdukur, për babën ose për të rënin dëshmor. Se cilin ligjë? Kure bojmë, në të të marim ekspert, mirë po nuk thamë që ka nevoj për ekspert, sepse është në gjeshmeria e ligjit, për vullneti është për të ndryshu këj leqë. Kryetarja Komisionit, Lirie Kajtazi, thasë se kjo qështje nuk është kompetencë e këti komisioni, por u shpre gatshme për bashkëpunim. Në këtë mbledhje u tha se duhet formohet një grup punues i cili do të shqyrton të kërkesat e familjarve të pagjeturve.